Data 20 shkurt e vitit 1991 përfaqëson në Shqipëri historinë e demokracisë së re, dita kur rinia shqiptare, burra dhe gra të rinje të reja me aspirata liridashëse dhe demokratike vërshuan në sheshin Skënderbej dhe në sheshet kryesore të Shqipërisë për të përmbysur regjimin komunist asaj kohe. Rrëzimi i simboleve të diktaturës kishte filluar më herët. Protestat kulmuan më datë 20 shkurt, kur mira student e qytetar të Tiranës u nisën nga qyteti studenti drejt sheshit Skënderbej. Ja çfarë thonë qytetarët dursak tashmë që kanë kaluar plot 27 vite që pas rrëzimit të bustit të diktatorit Enver Hoxha. Situata sot është më e mirë, qik, është më e mirë, sepse atyre ishën çdo gjë me të dhonë e gjëra tjera, të themi realistën, të shi është qikë më mjë, është hapur për të gjithë, edhe për gjithë rinin, edhe moshën të rejtë dhe dalin, që jam i marë e fëmi dhe vetë për bashkën familje. Është mi fjallë, është më mirë, se ka onetit. Gjithmonë duke prekur, bashkëfrinë që ka pas popë dhe më rërë para. E një qiptare, këtë punë do rritë e këtu. Shë edhe pa punësia i qika ka bot e migrojnë, për jetë më të mirë. Unë e gjykoj që i sigurisht që kena jetë për para. E përpëzon, zë gjo e vullon, po. Plus që sësh ma jo diktaturë që ke. Diktatura sësh, mi afton liria fjales, është kjo që nga ka mungur, brezit tonë nga i mungur gjithë jetën, gjithë rinjën tonë, nuk o të zoshtim thoshim i fjallë. Vetëm ato që e kam përjetuar atë kohë, vetëm ato mund ta vlerësojnë. Ç'të të themi? Kufit është kryesorja që njeriu thot çdo gjë pa frikë. Sa të ishte frika, ishte internimi, ishin të gjitha. Ndërsa sot është ndryshe. Për mendimin tim nga ekonomia për vete po flas. Stop. Si në kohën e Enverit dhe tash stop. Ne pensionistët asnjë mirësi, për tjerë flas. Flas për veten time, se me zi po ham çapën e gojës. Por duhet të kisha akoma më përpara më esin për këto ekonomin. Bujësia për shkakun që është çik më ashtu e pa vëmend. Ndërsa në sytë e atyre që nuk e kanë përjetuar këtë moment historik, e ardhmja duket shumë e zbet. A vetë them të drejtën, s'kemi asnjë farë ambicie për këtu. Se di, nuk është se na premton gjë shteti për ndaj punë, përsa i përket degës tonë apo studimit tonë, e vetëmja arsye është shkojmë studimi a shtetit. Si është e ardhmen tonë dhe në Shqipëri pas disa vitesh? Ti do përfundosh studimet, qëfar do ndodhim? Studimet do përfundoj masën dhe pasaj të shikojmë, nuk është se kemi ndonjë të përcaktuar, asgjë është e sigur, po mjafton ti përfundojmë njëherë. Mendon që një alternativë e mirë është të braktisë shtrojet shqiptare? Kjo është si mundësi. Për mu ka vlejt i herë që kur e kam fillu këtë fakultetu. Se e shofë sikur nuk ka të ardhë me këto dhe mund tjetë një mundësi. Pa tjetër që nga jo kohë dhe deri tani, studentët kanë marrë një peshë shumë të madhe përse i përket kërkimit lirisë tyre, më thënë. Mënyrës tyre, më thënë, nuk janë më të kufizuar për të shprehur apo për të ngritur. Edhe vazhdojnë akoma dhe sot me thënë revolucioni studentve, si të thuash. Nuk janë më ata student të fjetur. Po, ka qënë e vështirë në fakt, ka qënë tranzicion shumë e vështirë dhe sidomos në arsim. Duke qënë se arsimi është pikërisht fusha kryesore ku transmetohen gjitha problemet të shoqërisë, edhe arsim dhënësit apo ata që arsimohen kanë përsi për të gjithë ecurinë e shoqërisë. Duke marrë parasysh që nga komunizmi në një sistem komplet të ndryshuar demokratik, ka ndryshuar sigurisht me hapa shumë të mirë dhe të mdhenjë për mirë, fatmirësisht, me gjitha të ka akoma shumë punë, gjërat janë akoma shumë të vështira për çdo student këtu. Burokracirat, korupcioni në disa vënde, do me thënë, lufta është gjithmonë e vështirë për qënë më i mirë, me gjitha të ka vënd për më të mirët. Për momente nuk e ka menduar i kjen jashtë, po që në kushtet që ne jemi, që gjithashtu janë shumë të vështira, është shumë të ndusa.